Autoriteti Kombëtar i Ushqimit ka detyrim të mbyllë çdo subjekt të palicencuar që funksionon jashtë bazave ligjore. Kështu shprehet presidenti i Qendrës së Eksporteve Shqiptare Alban Zusi për shqetësimin lidhur me falsifikimin e produkteve ushqimore. Pra një inspektor i sigurisë ushqimore që konstaton një operator i cili po punon pa licencë dhe nuk reagon, ky është kriminali. Ai ka për detyrë që menjëherë të njoftoj e prorët e ti, të njoftoj organet e rendin në qofë se ka rezistencë dhe ta blokoj, ta konfiskoj me njëherë dhe të kërkoj me njëherë dënimin maksimal penal ndaj atij operatorit. Si pas Zusit, zgjidhja për fenomenin e prodhimit të ushqimeve të falsifikuara mund të bëhet për mes reformimit të sistemit dhe aplikimit të masave penale. Dy janë zgjidhjet në opinionin tim. Së pari, reformimin gjithë sistemit të sigurisë ushqimore dhe së dyti, nuk duhet ndëshkuar vetëm operatori si rrezikues i shëndetit publik, siç e parashikon kodi penal, por edhe institucioni publik që ka për detyrë ta zbulojë, ta monitorojë dhe ta inspektojë në vijimsi. Presidenti i Qendrës së Eksporteve ngre shqetësimin se tregu është i pakontrolluar, referuar kjo edhe nga të dhënat e prokurorive të rrethëve. Rezultati është shokues. Janë mbi 4-5 prokurori që nuk kanë as edhe një kallëzim penal për këtë fenomen kaq të përhapur dhe diferenca tjetër e prokurorive mund të kenë 1 deri në 2 kallëzime, nuk gjenden 3 kallëzime penale për këtë. Punishtet e jashtëligjshme të prodhimit të ushqimeve mbeten një shqetësim, ndërsa vetëm gjatë ditëve të fundit janë zbuluar 8 raste.